Lovena Dilo dhe Beatrixja në Dance Off. Të merojmë ku mendoj që mund të përsëritet. Menduam të kërkëcenim një salsa dhe zgjodhëm La Isla Bonita-n që ka qenë vërtet një një këngë e jashtëzakonshme. Madonna është një këngëtare shumë e mençur me një teknik shumë të stërholluar për të bërë bujë, sepse zëri i saj nuk është një zë i madh, një zë i vogël, i ëmbël, i lezetshëm, interesant. Kam qenë fëmijë i shkathët, i lëvizshëm. Atëherë ne kemi qenë grupe të mëdhej fëmijësh, nuk jetonim kështu si sot që rrinë për apartamente apo të shfrytëzojnë klasën. Edhe do t'ja dëshiroja shumë fëmijëve atë lloj harbimi dhe lirie, siç na kanë pasur. Që në fillore, unë më zhdashu të këndoj për para shkollës time Avni Rustemi dhe kam qenë një soliste gjatë gjithë jetës time. Unë do t'ja dedikoj këtë kërcim ndoshta shoqes time më të dashur, më të mirë, me cilën kam pak kohë që nuk po komunikoj dot, por që e dua shumë dhe më ka marrë shumë malli. E dedikoj Ira Bardhit.